Fëteqi është pasardhësi i 4 te Teqit. 4 te Teqi. I Ademit, Ademi i Halilit, Halili i Ademit, Ademi i Hysenit, Hyseni i Mustafës. Tentu edhe ka modifiku tu ja nis prej zhurmës. Qysh me ja rrit kerrit fuqin e me ja zbrit shpenzimet. 4 litra 100 km o harqe tje. Electronic Control Unit. Kalli Gjermani shans fuck. Njëjti motor ja uli fuqin edhe bëhet për konsumatorin ma lirë me siguru edhe me tatimu. Tatimu? Tatimu tati ty. Ty, ty, ty. Për me kuptu qëtë video ma mirë, t'kisha preferu me këshyr njëherë pjesën e parë, me kry obligimin shoqëror, e tani me këshyr qëtë pjesë dytë. Po, po që ki. A dëmtohen pjesë e motorit nëse i bojmë stage nish? Pusim dhe ca të rinj. Ta, më falë, ta. Prej 2 deri 6% që nashta as nuk e vren. Por marrë ki kur gjos janë. Pjesë ko volum ma shumë që do më thonë thith ajër ma shumë. Po tash po folëm për stage dyshin, për mos me i keq kuptu do keq kuptime. Kemi pas sa më keq kuptime ose ka ndodhur normal, ka ndodhur normal. Na jemi të qytetarë gjithë do të më cekë. Na moti edhe normal ndodhin normal që keq kuptime. Keq kuptime. Çfarë muti? Beat.